Dy ish drejtorët e përgjithshëm të rrugëve, Dashamir Xhika dhe Andi Toma, janë arrestuar me urdhër të prokurorisë për abuzimin në ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan. Bashkë me dy ish zyrtarët e lartë, në pranga kanë rënë edhe Recep Tarba, mbikëqyrës i punimeve në rrugën e Gjinalit, dhe shtetasit Agron Hysa, Kujtim Hysa dhe Rezarta Bokçiu, për të cilën është vendosur nga gjykata masa e arrestit të shtëpisë. 6 persona të tjerë janë shpallur në kërkim nga prokuroria, e cila paralajmëron se do të ketë edhe arrestime të tjera. Në këtë çështje akuzohen gjithsej 11 persona, për të cilët prokuroria ka kërkuar caktimin e masave të sigurisë në gjykatë. Mes të akuzuarve vetë dy ish drejtorëve janë edhe ish vartës të tyre në drejtorinë e rrugëve, por edhe 4 përfaqësues të kompanive që kanë kryer punimet në rrugën Tiranë-Elbasan. Arrestimet janë kryer pas hetimit që zhvilloi prokuroria e Elbasanit në lidhje me kallëzimin e bërë nga Ministri i Energjetikës dhe Infrastrukturës Damian Gjiknuri në datën 19 dhjetor 2017. Ky i fundit kërkoi hetimin e çështjes pas auditit të zhvilluar për rrugën Tiranë-Elbasan, ku u gjetën 5 milion dollar dëme financiare. Gjykata e Elbasanit ka lëshuar urdhër arresti edhe për kalibruesit që kanë firmosur marrjen e dorëzim të punimeve jashtë cilësisë dhe për teja fatet ligjore të rrugës Elbasan-Gjinar, për të cilën prokuroria thotë në vendim se nuk është realizuar si vepër pavarësisht fondeve të shpenzuara. 11 arrestet janë firmosur nga kryeprokurori i Elbasanit Ardian Nezha. Mësohet se kjo dosje është një nga procedimet për të cilat prokuroria Amanda Xhaferi pati konflikt me ish-drejtuesin e prokurorisë Elbasanit Dritan Gina, i cili vendosi që t'ia hiqte nga duart hetimin në fjalë bashkë me disa dosje të tjera. Andi Toma ka qenë drejtori i rrugëve në vitet 2008-2013, ndërsa Dashamir Xhika ka drejtuar këtë sektor nga viti 2013 deri në shtator të 2017-s.